Raovici përmbylli aventurën evropiane në FIBA Europe Cup, kurse tash është koha t'i kthehet garave vendore për kampionat, për kup, si dhe përfaqësimin në ligën ballkanike. Tash është koha pra, si që thotë Antigona, që në vazhdim të shkojmë me komplet analizat, raportet dhe statistikat e xhiros së 4 dhe të 5, pra dy xhiro janë zhvilluar gjatë javës kaluar dhe gjitha këto do t'i shohim në vazhdim në kuadër të një bloku Gogja të gjatë dhe special. Kënaqëre. U parashikua vetëm si ndeshje hapës e gjirës e 4-të. Mirë po dueli Veronike Elipeja doli të ishte përballja me finishin më dramatik në sezonin 2019-2020 dhe në fund falë për dhejlis së fatit, Pejanët arritën triumf në sekundat e fundit me rezultat 95-89 duke u rikthyer te vitoria pas humbjes në vikendin e kaluar në Super Derby nga Sigal Prishtina. Për fitoren e dytë të Pejës, tre basketbolistë shënuan pikë dyshifrore. Edhe një herë me radhë, lideri Pejanëve ishte Kroati Henrik Shirko, i cili ndeshin e përmbylli me 25 pikë, duke shtuar edhe 2 gjashtëshe, 6 kërcime e 6 asistime. Shirku në këtë ndeshje ishte 100% i sakt në gjuajtje për 3 pikë dhe nga vija gjuajtjeve të lira. Për 3 pikë ai realizoi 5 herë nga poaçë tentime, ndërsa realizoi të gjitha 4 gjuajtjet e lira. 100% i sakt nga vija penaleve, duke realizuar po ashtu 4 herë nga 4 tentime, ishte edhe kushëshënuesi i dytë më efikas në radhët e Pejanëve, Jamichael Morgan, i cili përpos 24 pikëve shtoi edhe 4 kërcime. Listën e lojtarëve me pikë dyshifrore të skuadra pejane e përmbyllë Jordan Martin, i cili për 26 minuta lojë realizoi 24 pikë, por ati munguan vetëm 2 kërcime për ta përmbyllur ndeshjen me double-double, pasi kërceu plot 8 herë. Nga ana tjetër te Veronikeli, i pandalshëm në këtë duel ishte fundori Tyron Garland. Ai në këtë ndeshje realizoi 29 pikë, por ajo që e karakterizoi lojën e tij ishte përqindja fantastike nga vija e gjuajtjeve të lira. Ai realizoi të gjitha 8 tentimet. Në nivel të detyrës në këtë ndeshje ishte edhe Brandon Scott, i cili për 39 minuta lojë shënoi 15 pikë, dërsa shtoi edhe 5 kërcime e asistoi 4 herë për bashkëlojtarët. Listën e lojtarëve me pikë dyshifrore të Veronikeli e mbyllën dyshja Arti Ajdari Darius Hugins. Arti shënoi 12 pikë dhe asistoi 3 herë, ndërsa Hugins shtoi 19 të tjera, por ky i fundit kontriboi edhe me 7 kërcime. Sa i përket rrjedhës së lojës, Veronikeli nisi vrullshëm ndeshjen dhe në 7 minutat e para të çerekut të parë me 4 pikë të Arti Ajdarit, 3 të shollës dhe nga 2 të tjera që i shtuan Scott e Garland, dërmori sëri prej 11-2. Mirë po më pas, Peja kundër përgjigjet në të njëjtën mënyrë, duke ndërmarë sëri prej 14-5 fal 4 pikëve që realizoi Morgani, nga 3 Albin Berisha dhe Kroati Shirko, si dhe nga 2 pikët që i shtuan Martin e Bojku. Dhe kur semafori tregon të 1 minutë 40 sekonda para fundit të 10 minutë që të parë, rezultati ishte 16-16. Me një herë në aksionin tjetër, Shirko me një 3 pikësh tjetër e kaloi për herë të parë në përsi Pejën prej 19-16 dhe Kroati me 2 pikëshin në radhës vazhdoi serin prej 15-0 të Pejanëve, por deri në fundin e 10 minutëve të parë Veronikeli vazhdoi me një tjetër miniseri prej 14-0 dhe rezultati pas 10 minutave lojë ishte maksimalisht i ngushtë, Veronikeli 20, Pejan 21. Në çerekun e dytë loja vazhdoi me ritëm të njëjtë nga të dyja palët dhe rezultati gjatë kësaj pjesë loje u barazua plot 4 herë, së fundi 2 minuta 3 sekonda para fundit të pjesë lojës së parë, kur Erhan Shola shënoi kë 3 pikësh për 34-34. Që nga ky moment e deri tek fundi i 20 minutave të para të duelit, Pejan ndërmori një tjetër seri prej 8-2 dhe i riu Bojku nga vija e gjuajtjeve të lira vulosi rezultatin përfundimtar të pjesës së parë. Veronikeli 36, Peja 42. Në çerekun e tretë, Peja e menaxhoi mjaft mirë përsinë e krijuar gjatë pjesës së parë. Madje kur kishin mbetur 3 minuta e 15 sekonda para fundit të kësaj pjesë loje, Shirko me kë 3 pikë është krijoje përsin më të lartë në ndeshje në plus 12, 52-64, dërsa rezultatin përfundimtar të 30 minutave lojë në plus 9, 56-65, evolosi Brandon Scott me këtë 2 pikësh, kur semafori të regon të 1 minute 19 sekonda deri në fundin e çerekut të tretë. Pas e përsis prej plus 9 pikëve që krijuan Pejanët në 30 minutat e parë të ndeshjes, u mendua që do të jetë pa mundur për Veronikelin që ta përmbysë rezultatin, por befasia ndodhi në finish të 10 minutëve të fundit. Me të filluar çereku i 4-të, Morgan me 4 pikë eksprese vendos
si e përsin më të lartë të 5 në këtë duel, në plus 13, 56, 69. Në vazhdim, ndeshja filloi të bëjë edhe më interesante dhe më dramatike. Fillimisht peja në 5 minutat e para të qerekut të fundit e kishte e përsin në plus 11, 68, 79. Por nga ky moment, nikli me 9 piket e fantastiku të quajtur Gerland, 3-shës e Ahmetit dhe 2 pikve të Skotit, dërmori sërit të pabesuash me prej 14-3 dhe ishte pikerisht Skot me këto 2 pik që parazoi rezultatin e 82-82. Ndodhe kjo 2 minuta e 14 sekunda para fundit të ndeshjes. Menjëherë në aksionin e radhës, Morgan shënon këto 2 pik dhe rikthen pejën e përsi 84-82, mirë po Gerland shënoi këtë 3 pikësh për përmbysin spektakularet e rezultatit dhe e përsi të sërishme dhe të befasishme 85-84. E që në fakt ishte e përsia e fundit e skuadrës nga Drenasi në këto duel, pasi deri në fund peja me 6 pikët e Shirkos, 5 të tjera që realizoi Martin e 2 Morgan shkoj me seri përfundimtare prej 11-4 për ta fituar këtë duel me rezultat 95-89. Duhet theksuar se në pjesën e 2 të qerekut të 4 Feronikeli luajti pa dyshen Hugins Hajdari, të cilet u larguan nga loja pasi u ngarkuan me nga 5 gabime personale. Kështu, Peja arrin fitoren e 2 sezonale, ndërsa Feronikeli pësoj humbjen e 3. Gjiron e arshme, Peja në Karagace pret Lipjanin, ndërsa Feronikeli shkon kampionit në fuqi të basketbolit ton, si Gal Prishtinës. Ponte Prizreni ka arritur fitoren e 2 rresh në Super League pasi të mërkurën në mbrëmjen poshtë Lipjanin Oltim me rezultat 121-101. Në këtë fitore të Ponte Prizreni, 6 basketbolist realizuan pik dyshifrore, njën nga të cilet ndeshën e përmbylli me triple-double dhe 2 të tjerë me double-double. Malcolm Canada pati edhe një shfaqje fantastike, duke përmbyllur duelin me shifra magjike, 27 pik, 13 asistime dhe 11 kërcime. Urim Zenel Ela ishte mjaft i disponuar për loj dhe duelin e përfundoi me double-double prej 25 pikve e 12 kërcimeve, dërsa shtoi edhe 5 asistime. Në ndeshjen e tij debutuese në sezonin e ri, Elliot Cole realizoi 21 pik, kurse kapiteni Qendrim Ayaza ishte në nivel të detyrës duke mbyllur duelin me double-double prej 17 pikve e 11 kërcimeve. Nga ana tjetër tek Lipjani, 3 basketbolistë duelin e përfunduan me pik dyshifrore. Edhe një herë me radhë fantastik ishte amerikani DeMarcus Stucky, i cili realizoi më së shumti pik në këtë ndeshje, gjithsejt 41, ndërto 9 treshen nga 14 tentime. Me këtë efikasitet, Stucky pozicionohet në vendin e tretë të snajperizve më të mirë për 3 pik në një ndeshje pas 2 lojtarve që këshin realizuar nga 14 treshen në një duel. Janë këta kujtim Lepaja i ish skuadrës kolegji Eurosport, i cili me 18 prill të vitit 2009, kundër Kastriotit kishte realizuar plot 44 pik, 42 prej të cilave i arriti përmes treshëve dhe atë nga 19 tentime, duke barazuar rekordin e vendosur nga playmakeri i Republikës Dominikane, që luan të përpejen Carlos Morban, dhe i cili kishte shënuar po ashtu 14 treshe, por nga 21 tentime, vetëm një muaj më herët në 7 mars 2009, kundër Arsikola Dritës. Në atë duel, Morban pat realizuar total prej 52 pikve dhe 12 asistimeve, si dhe 8 topave të vjedhur. Pra 10 vite më vonë, një tjetër lojtar ndërkombëtar hyn në top 3 dhe Stokit i munguan vetëm 3 asistime për double-double, pasi ai asistoi për bashkëlojtarët plot 7 herë. Dyshja Samuel Zvitia realizoi pik identike nga 20 secili, mirë po Marki Samuels ndeshën e përfundoi me dyshifror të dy fisht, pasi kërceu edhe 13 herë dhe të gjitha këto kërcime i bëri në fazën e mbrojtjes. Në çerekun e parë loja ishte shumë e balansuar dhe në këto 10 minutash rezultati u barazua plot 4 herë. Së fundi kur kapiteni Fazli Vitia në sekondën e fundit të çerekut të parë me këto 2 pikësh vulosi rezultatin në 29-29. Në fillim të çerekut të dytë Lipjani përmes 4 pikëve të Pepiqit, 3 të Vitis dhe 2 të Samuelsit
kalojnë e përsi prej 38-33, por nga kjo moment, Ponte Prizreni me 2 gjuajtit e lira të sakta të Kanada dhe treshën Ademit barazoj rezultatin e 38-38. Ky nuk ishte barazimi i vetëm gjatë pjesës së parë, pasi 3 minuta 48 sekonda para fundit e kësaj pjesë loje, Pepiqi me këtë 2 pikësh barazoj sërish rezultatin, kësaj radhe në 49-49. Deri në fund të pjesës së parë, Ponte Prizreni dërmori seri prej 12-8 dhe ndërsa kur kishin mbetur 9 sekonda para fundit të çerekut të dytë, Kanada me këtë dyshë shënoi rezultatin final të pjesës së parë, 57-61 në favorin e bardhëzinjëve nga Prizreni. Pas dy çerekëve të parë të niveluar, përcaktues për fituesin e këtij dueli ishte çereku i tretë i ndeshjes, pasi mysafirët nga Prizreni në mënyrë graduale rritnin avantazhin, kurse 1 minutë 41 sekonda para fundit me tre në Ademit krijuan e përsin më të lartë në ndeshje, prej plus 19-90-71. Deri në fund të këtij çereku, Lipjani me dyshët e vitizës Simuelsit zbuti disavantazhin dhe semafori pas 30 minutave lojë tregonte 75-90. E përsia prej plus 15 pikëve bëri që 10 minutësh i fundit të jetë formalitet, përkundër përpjekjeve të lojtarit më të mirë në këtë takim Stokit, që në këtë pjesë të lojës shënoi 15 pikë ndërto 3 treshe. Megjithatë, basketbollistët e Ponte Prizrenit asnjëherë nuk e vunde dyshim fitoren e tyre. Lipjani 101, Ponte Prizreni 121 ishte rezultati përfundimtar dhe fitoria e dytë rresht e Ponte Prizrenit pas dy humbjeve të para kundër PE-s dhe Prishtinës, ndërsa ishte disfata e katërt e Lipjanit nga poaç ndeshje. Gjirën e ardhshme Ponte Prizreni është Nikoqiri Trepqës, kurse Lipjani ulton në Karagaç për t'u përballur me PE-n. Golden Eagle Ylli nuk di për humbje në start të këti edicioni, pasi ka arritur fitoren e 4 resht nga poaq ndeshje. Të ejtën e Sezai Surojnë poshtë i bashkimin me rezultat 85-69 dhe aktualisht me Raovecin janë dy skuadrat e vetme të pamposhtura. Në fakt, ky balavacim ishte parashikuar të ishte më i niveluar, mirë po Therandasit që nga fillimi e deri në fund nuk e ven asnjëherë në dyshim fitoren. Për të vazhduar serin fantastike të fitoreve si vjet të Golden Eagle Yllit, u përkujdesen 4 lejtë që ndeshjen e përmbyllën me pikë dyshifrore. Më efikasi kësaj radhe ishte Valon Bunjaku, i cili pati edhe një shfaqje fantastike, duke shënuar 19 pikë dhe 4 asistime, me efikasitet 100% nga gjuajtit e lira, pasi realizoi të gjitha 4 tentimet. I shkëlqyeshëm ishte edhe amerikani Anthony Edgar, me 17 pikë, 5 asistime, 4 kërcime, 3 topa të vjedhur, ndërsa dyshja e reje vendorëve të yllit Samiri dhe Altini kontribuan me nga 14 pikë. Samiri ti mungoi vetëm një kërcim për double-double pasi kërceu në nëntëherë, ndërsa Altin Morina përpos 14 pikëve shtoi edhe 2 katërshe, 4 kërcime e 4 asistime. Nga ana tjetër edhe për bashkimin 4 lojtarë shënuan pikë dyshifrore. Më së shumti realizoi Tarik Bridgman, por edhe ati i mungoi një kërcim për double-double pasi luajti me 22 pikë e 9 kërcime. Fundori Corey Ross pati performancë fenomenale me double-double prej 19 pikëve e 10 kërcimeve, ndërsa shtoi edhe 5 asistime. Por ai pati edhe një anë negative në lojën e tij, pasi humbi shumë topa, 10 gati gjysmën e topave të humbur të skuadrës, pasi portokallin në total humbën 23 topa. Shfaqje të mirë në këtë duel pati edhe dyshja Ujkan Karanesi, Gezali Makasçi. Ujkani ndeshjen e përfundoi me 12 pikë, 10 kërcime, ndërsa Gazalli shtoi 10 të tjera, 4 kërcime e 4 asistime. Në 2 minutat e para të çerekut të parë bashkimi ishte në përsi prej 4-2 me pikët e Karanesit dhe Bridgmanit, ndërkohë Samir Zekiçi u përgjigj me këtë treshë dhe kaloi për herë të parë në përsi Golden Eagle Yllin. Më pas kjo e përsi vazhdimisht rritej dhe mysafirët më nuk e lëshuan asnjëherë deri në fund të duelit. Sa i përket çerekut të parë, Golden Eagle Ylli fitoi atë me 11 pikë përsi, 17-28. Në çerekun e dytë, bashkimi ishte skuadër më e mirë dhe arriti ta ngushtojë përsinë e mysafirëve në vetëm 2 pikë, 33-35, ndërsa kishte edhe 4 minuta 18 sekonda para fundit të pjesës së parë. Mirë po, deri në fund të 20 minutave të para, Golden Eagle Ylli me 5 pikët e Valon Bunjakut, treshën e Finerit dhe dyshët e Kuqit dhe Meki, ndërmori seri prej 12-5 dhe ishte pikërisht Valoni ai që me këtë
3 pikësh evolosi rezultatin përfundimtar të pjesës së parë. Bashkimi 38, Golden Eagle Lylli 47. Në pjesën e dytë, basketbolistët e Golden Eagle Lyllit në vazhdimsi e ngritën në përsinë dhe pas 30 minutave krijuan në plus 14, 55-69, ndërsa ishin më të mirë në atë fundit duke pamundsuar bashkimin të bëjë ndonjë rikthim të madh në rezultat. Dhe kështu basketbolistët e Golden Eagle Lyllit me plot merit fituan në Sezai Suroi për ta shënuar triumfin e katërt në start të këtij edicioni të Superligës nga po aq ndeshje, ndërsa bashkimi pësoi disfatën e parë pas dy fitoreve radhazi. Kët weekend Golden Eagle Lylli pushon ndërsa bashkimi ulton drejt Mizairismës për ta zhvilluar derbin e xhiros së 5 ndaj Rahovecit. Peja ka arritur fitoren e tretë sezonale pasi të shtunën poshtë Lipianin me rezultat 96-82 në duelin hapës të xhiros së 5. Por fitoren e Verdhezinjeve, e cilo arrit me shumë më tepër vështirësi se sa është pritur, katër lojtarë realizuan pikë dyshifrore. Fantastik ishin Jordan Martin dhe Henrik Shirko, që realizuan nga një double-double secili. Martin luajti me 20 pikë 10 kërcime, ndërsa Shirko përpos 18 pikë dhe 12 kërcimeve, shtoi edhe 2 pashe, pas asistime 5 topa të vjedhur. Megjithatë, më efikasik për Pejanët ishte Jermichael Morgan me 22 pikë, një herë është duke realizuar 6 kërcime, 3 asistime dhe 4 topa të vjedhur. Talenti i ri Pejan, 17 vjeçari Albin Berisha, pati edhe një paraqitje të shkëlqyeshme dhe për pak sa nuk realizoi double-double. Albin i ri luajti me 14 pikë, 8 asistime dhe kërceu 5 herë, ndërsa në mbrojtje vodhi 3 topa. Nga ana tjetër të Lipianit, tregimi u përsërit. Fundori amerikan DeMarcus Stokes shfaqi edhe një lojë fantastike dhe pas shkëlqimit kundër Ponte Prizrenit gjatë mesjavës me 41 pikë prej tyre në treshe, Stoki ishte i pandalshëm edhe kundër Pejanëve, duke dhuruar edhe një spektakël me 38 pikë të shënuara prej tyre 6 treshe, të gjitha në pjesën e parë të ndeshjes, kurse shtoi edhe 5 asistime. Lojtari tjetër i vetëm tek Lipiani që shënoi pikë dyshifrore ishte Marki Simuels, i cili nuk u zëvendësua asnjëherë nga trajneri Ulluri dhe për 40 minuta lojë realizoi 17 pikë, kërceu 8 herë dhe vodhi 3 topa. Mysafirët nga Lipiani befasuan për të mirë në pjesën e parë, duke diktuar tempin e lojës dhe duke i përfunduar 20 minutat e para në favor të vetin. Në fakt, gjatë qerekut të parë, treshet ishin arma kryesore mysafirëve, përmes Exxon Hasanit dhe më pas me serinë e bombardimeve të Stokit, i cili qelloi 3 herë rresht dhe Simuelsit që realizoi një tjetër 3 pikësh, ndërsa kishin mbetur edhe 41 sekonda deri në fund të kësaj pjesë loje, për t'i dhënë Lipianit të përsin prej 5 pikve, 22-27. Rezultatin përfundimtar të 10 minutave të para evolosi Albin Berisha, i cili shënoi njën nga dy quajtjet e lira për rezultat 23-27. Në 2 minutat e para të qerekut e 2, DeMarcus Stokia aty ku e la në qerekun e par, aty edhe vazhdoi, duke shënuar 2 treshe rresht dhe një dyshe për t'a udhëhequr Lipianin drejt seriz prej 8-2 dhe krijuar përsin më të lartë në ndeshje plus 10, 25-35. Por kjo nuk i hutoi vendasit nga Peja, përmes 9 pikëve të Shirkos, 5 të Kovacit e 2 të Morganit, realizohen seri prej 16-5 për ta rikthyer e përsin. 3 minuta 90 sekonda para fundit të pjesës së parë, ishin këto 2 pikë të Beç Kovacit, ato që rikthyen avantazhin minimal të Pejës 41-40. Megjithatë, deri në fundin e pjesës së parë, Lipiani u përgjigj përmes dyshës amerikane dhe vendore, Vitia e Nuli, që së bashku shënuan 12 pikë, ndërsa Pejës i lejuan vetëm 8. Kështu, me këtë deportim në sekondën e fundit dhe shënimin me siren, Stoki vendosi rezultatin final të pjesës së parë, 49-52. Pjesën e dytë, Peja filloi me 5 pikë eksprese, 2 të Shirkos dhe 3 pikëshin e Ermal Bojkut, duke rikthyer e përsi në 54-52. A i që riktheju në përsi Peja, Ermal Bojku, por kujdes edhe për krijimin e përsis më të lartë deri në atë moment të Pejanëve, ku një minutë e 41 sekonda qëlloj treshe për plus 9 për
skuadrën e tij 71-62. Dominimi PES vazhdoi deri në fund të këtij çereku dhe vendasit e përmbysën rezultatin duke anuluar minusin prej 3 pikëve pas çerekut të dytë dhe shëndruar në plus prej 9 pikëve. Pas 30 minutave lojë, semafori tregonte PEA 73, Lipjani 64. E përsin e krijuar në çerekun e tretë, PEA vazhdoi ta shtoi gjatë çerekut të fundit, pasi fillimisht neutralizoi armën kryesore të mysafirëve, amerikanin Stucky, dhe nga ana tjetër të udhëhequn nga Martin, i cili shpërthejo me dëpërtimet e ti dhe në këtë minutë është realizoi 11 pika, 20 pikët e ti dhe me treshet e Albin Berishës dhe Morganit. 3 minuta e 1 sekund para fundit e lojës, PEA-nët krijuan e përsin maksimale prej 16 pikëve në këtë duel, 93-77. Rezultatin final PEA 96, Lipjani 82 e vendosi Albin Berisha me këto treshe, dërsa kishin vetur 29 sekonda. Ishte kjo fitoria e tretë e PEA-s nga 4 ndeshjet e zhvilluara, ndërsa Lipjani pesoi edhe humbjen e 5 nga poaç ndeshje. Javën e ardhshme PEA udhëton në Minatori për derbin kundër Trepçes, kurse Lipjani e pret Cigal Prishtinën. Cigal Prishtina ka shënuar fitoren e tretë si vjet pasi e mposhti Feronikelin me rezultat 102-69. Në këto fitore, tre lojtarë kaltër e bardhë shënuan pikë dyshifrore. Pas kthimit nga lëndimi, Dardan Berisha eksplodoi me 26 pikë të shënuara, ndërto 7 treshe nga 16 tentime, ndërsa ajo që fascinoi ishte rekordi i shpejtësisë së shënimit të 4 treshëve të para pa e huq asnjë. Dardani realizoi 4 treshe nga 4 tentime brenda 97 sekondave të fundit të çerekut të parë, gjë të cilën kur asnjë basketbollist i Superligës së Kosovës nuk e ka bërë në histori të basketbollit. Thjesht thënë, Dardani funksionoi si aeroplanat e NATO-s dhe ishte perfekt edhe nga gjuajtë dhe lira, pasi realizoi të gjitha 5 tentimet. Përveç 26 pikëve, ai asistoi 6 herë. Paraqitje fantastike pati edhe Jonathan Wade, i cili për 27 minuta realizoi 24 pikë dhe shtoi 6 kërcime, kurse listën e lojtarëve të Cigal Prishtina me pikë dyshifrore e përmbylli Mikael Musiqi, i cili realizoi 16 pikë, ndërto 4 treshe nga 9 tentime dhe shtoi 2 gjashtëshe, 6 kërcime e 6 asistime. Duhet theksuar po ashtu se edhe të Musiqi si Dardani hyri në një seri prej 4 treshëve rresht, pa huqur asnjë, por pak më gjatë, ndërsa ishte perfekt nga vija e penaleve pasi konkretizoi të gjitha 4 tentimet. Nga ana tjetër te Feronikeli, 4 basketbollistë luajtën me pikë dyshifrore, 2 prej të cilëve realizuan double-double. Lojtari më efikas tek Feronikeli ishte Teron Garland me 24 pikë 4 asistime. Megjithatë lojtari më i dobishëm i skuadrës ishte qendra Darius Huggins, i cili qëndroi më shumë në ajrë sesa në tokë dhe realizoi 20 kërcime, ndërsa double-double në ti fantastike përmbylli me 15 pikë. Një tjetër double-double e realizoi Brandon Scott me 2-11 të pikëve dhe të kërcimeve. Shfaqje solide në këtë duel pati edhe Arti Ajdari me 12 pikë. Ndeshja filloi në mënyrë interesante dhe në 7 minutat e para ishte plotësisht e barabartë. Edo Azemi dhe Dardan Berisha me 3 i dhanë Prishtinasve e përsin fillestare prej 5-0, por Niklin e vazhdim shënoi 7 pikë radhazi me treshen Ajdarit dhe dyshet e Skotit dhe Gerlandit. Në vazhdim, skuadra ndërroshin e përsi, kurse rezultati u parazua dhe dyherë së fundi, 2 minuta e 40 sekonda para përfundimit të këti qereku, kur Erhan Shola realizoi dyshen për 16-16. E këtu ishte momenti kur Dardan Berisha eksplodoi dhe për 97 sekonda 4 treshe pahuqje i shënoi. Ndërkohë me dy gjuajtje të lira të sakta, Musiqi e përmbylli seri prej 16-0 brenda 2 minuta e gjysmë të fundit të këtij çereku, dhe Prishtinasit gjatë kësaj kohe të shkurtër dyfishua numrin e pikëve për ta përmbyllur pjesën e parë 32-16. Në 4 minutat e para të çerekut të dytë, Cigal Prishtina pati edhe një seri të shpejt prej 13-3 falë saktësisë së Dardan Berishës nga vija Gjurgjev de Lira, dysheve të Arjan Mehmetit, Divine Miles dhe Visni Krugovës, dërsa në dy gjurgjev de lira të Mikael Musiqit, kur semafori tregon të 7 minuta 33
5 sekonda para mbylljes së pjesës së parë, u kriju e përsia më e lartë deri në atë çast, plus 24. Në vazhdim nuk ngjau asgjë jashtëzakonshme dhe shënimet ishin të balancuara, dhe kështu pas 20 minutave semafori tregonte plus 21 për Kaltër e Bardhë, 56 me 35. Pas pushimit, si Galpishtina vazhdoi me bombardimet për 3 pikë. Radhën e kishte seria prej 4 treshëve rreshtet Musiqit, e ndihmuar edhe nga një treshe Dardanit dhe Fisit, kurse Jonathan Wade me 7 pikët e tij dha goditjen finale Nikdit. Pas 30 minutave e përsia si Galpishtinës u ngrit në plus 35 pikë. Në 10 minutat e fundit të ndeshjes, Feronikeli ishte skuadër më e mirë në parket, pasi trajneri Bujar Loci aktivizoi edhe lojtarët e rinj. Gerland, i cili nga 24 pikët e tij në ndeshje, 5 omjet i shënoi në këtë çerek, ndërto 2 treshe. Ajzeri e Aginsi realizuan nga një dyshe secili dhe në total Nikli realizoi 21 pikë, ndërsa si Galpishtina 19. Rezultatin final të duelit, si Galpishtina 102, Feronikeli 69, e vendosi Darius Huggins me këtë 2 pikësh, ndërsa kishin mbetur 33 sekonda para fundit. Ishte kjo fitoria e 3 reshte si Galpishtinës, ndërsa për Feronikelin humbja e 4. Në xhiron e ardhshëm, si Galpishtina është mysafire në Lipjan, ndërsa Feronikeli pasi e zhvillon ndeshjen në shtyr kundër Rahovecit të mërkurën, vikendin e ardhshëm pushon. Skuadra Prizrenase e ka regjistruar fitoren e tretë me radhë pasi në kuadër të gjirës së 5-të mposhti ekipin e Trepçës 88 me 78. Në këtë fitore kontribut të madh dhan dy basketbollistët amerikan Malcolm Canada dhe AJ Sanders. Playmakeri Canada takimin e mbylli me 18 pikë, 7 kërcime, 6 asistime dhe 4 topa të vjedhur, kurse Sanders gjithashtu shënoi 18 pikë dhe kësaqtoi 6 kërcime. Iriu me drejt Ademi edhe në këtë takim realizoi pikë dyshifrore pasi Mitrovicasve i u shënoi 13 pikë. E lojë të mirë edhe një shfaqje qendra gjigante Urim Zenelaj, që i mungoi vetëm një pik për double-double pasi realizoi 9 pik dhe shtoi 11 kërcime. Në anën tjetër, si në të gjitha ndeshjet e deritanishme të Trepçës, u dallua amerikani AJ Haynes, që ishte në parket për 40 minuta dhe shënoi 30 pik, pati 6 kërcime, por që edhe humbi 5 topa. Përpos tij, edhe DJ Boyce arriti pik dyshifrore për skuadrën Mitrovicase. Ai ndeshjen e mbylli me 16 pik, ndërkohë që lloi 5 treshe nga 10 tentime. Takimi filloi shumë më mirë për skuadrën mysafire, që realizoi 5 pik eksprese përmes DJ Haynes, që shënoi treshet edhe 2 pikshin e Xavier Williams. Kundër përgjigja erdhi shpejt nga Urim Zenelaj e më pas edhe Blindi Matoshi që shënua nga 2 pikë secili. Rezultati u barazua disa herë dhe e përsia kalonte sa te njëra e te skuadra tjetër, sikurse Ponte ashtu edhe Trepça ishin të disponuar për lojën në sulm, por jo edhe aq në mbrojtje. Pas 10 minutave të niveluar ishin zektarët që mbyllën në avantazh këtë pjesë pas 2 pikshit të Haynes, kurse semafori tregoi 23-20. Fraksioni i dytë ishte krejt ndryshe. Trepça qysh në start e ngriti avantazhin në 10 pikë pranë rezultatit 33-23, por pas këtij momenti Ponte forcoi mbrojtjen duke detyruar Trepçën të humbë topa dhe të bëjë gjuajtje të pakontrolluara. E në sulm me drejt Ademi u përkujdes për pikë duke qelluar nga secila pozitë. Vetëm për një kohë të shkurtër ky realizoi 9 pikë dhe bashkë me Urim Zenelajn ndihmuan që së pari të barazohet rezultati më pas edhe kaluan në përsi. Ponte pas 20 minutave lojë ishte në avantazh 44-41, sikurse në çerekun hapës edhe në atë të tretë skuadrat ishin të barabartë. Madje numri pikëve që realizuan e dëshmon këtë, pasi të dyja ekipet realizuan nga 19 pikë, kurse e përsia e Pontes mbeti po ajo e njëjtë plus 3 pikë. Kur u mendua se çereku i 4 do të jetë i rivalizuar, ndodhi e kundërta. Ponte Prizreni shfaqi të gjithë arsenalin e vet dhe në çerekun e 4 vendimtar shpërtheu. Prizrenasit filluan bombardimet nga të gjitha anët dhe vetëm në 2 minutat e parë të këtij çereku shënon 9 pikë, pasi Cole Sanders e Canada qelluan nga një treshe për ta çuar ekipin e tyre në epërsinë më të madhe deri në momente prej 9 pikave, teksa Canada ishte lider i vërtet në këtë periudhë pasi shënoi 8 pikë dhe nuk lejoi asnjë mundësi zektarëve të kthejnë në lojë. Kështu deri në fund të ndeshjes, Ponte e forcoi epërsinë dhe ndeshjen e mbylli me 10 pikë dallim 88-78. Në xhirën e 6, Ponte Prizreni do të ballafaqohet me rivalin nga qyteti i Prizrenit pasi luajnë ndaj Bashkimit, kurse Trepça, që nuk di ende për fitore, do të ballafaqohet me Pejën.
Rahoveci ka arritur fitore bindëse në ndeshjen e gjirës së 5 të Superligës pasi të dielën në mbrëmje e mposhti bashkimin për fitoren e 3 nga poaq ndeshje të zhvilluara, 4 basketbolistë ndeshjen e përmbyllën me pikë dyshifrore. Edhe një herë me radhë, më efikasi në ndeshje ishte Jure Gunjina, i cili ndeshjen e përmbylli me 16 pikë, por ati munguan vetëm 2 kërcime për ta përmbyllur ndeshjen me double-double, pasi kërceu 8 herë dhe asistoi në 4 raste për bashkëlojtarët. Fundori Chris Bradford bëri edhe një shfaqje të mirë në Zahir Isma. Ai këtëherë shënoi 15 pikë, ndërsa shtoi edhe 3 asistime e 4 kërcime. Paraqitje solide pati edhe Justin Gray, i cili në këtë ndeshje shënoi 14 pikë, ndërsa shtoi edhe 6 kërcime. Lisen e lojtarëve me pikë dyshifrore të Rahoveci e mbylli Arjan Çollaku, i cili për 27 minuta loj shënoi 12 pikë, ndërsa shtoi edhe 2 katërshe, 4 kërcime e 4 asistime. Nga ana tjetër të bashkimit, 3 lojtarë ndeshjen e përfunduan me pikë dyshifrore. Më efikasi ishte Terik Bridgman, që realizoi 23 pikë e shtoi 8 kërcime. Kuri Ross pati edhe një paraqitje solide pasi shënoi 13 pikë, kërceu 7 herë dhe shtoi 4 asistime. I fundit që realizoi pikë dyshifrore të bashkimi ishte Ikan Karanezi, i cili për 32 minuta loj shënoi 10 pikë, 6 kërcime e 2 asistime. Sa i përket ecurisë së ndeshjes, vetëm fillimi i duelit ishte i niveluar pasi pas barazimit fillestar në 2-2 dhe 4-4. Në 2 minuta të para të ndeshjes, Rahoveci ishte vazhdimisht në epërsi, kur në semafor kishte mbetur 3 minuta e 42 sekonda para fundit të çerekut të parë. Gunjina me këtë 3 pikë vendosi epërsinë më të lartë në çerekun e parë në plus 14, 21 me 7. Deri në fund të çerekut të parë, bashkimi me 4 pikët e Bridgmanit dhe 2 të tjera që i shtoi Makas, që ndërmori sërinë e parë në ndeshje prej 6-2, dhe pas 10 minutave loj, semafori ishte i fokusuar në shifrat 23-13. Çereku i dytë i ndeshjes ishte më i balansuar pasi Rahoveci gjatë këtij 10 minutësh shënoi 18 pikë, ndërsa bashkimi 14, por ajo që ra në sy ishin gjuajtjet e pasakta nga distanca dhe dështimet e shumta në fazën e sulmit, sidomos nga skuadra prizrenase. Ishte Ross me këto 2 pikë që evolosi rezultatin përfundimtar të pjesës së parë, Rahoveci 41, bashkimi 27. Rahoveci vazhdoi ta ngris gradualisht epërsinë, e cila në fund të 30 minutave loj shkoi në plus 21. Ndodhi kjo 5 sekonda para fundit të çerekut të tretë, kur aty Koshi shënoi këtë 3 pikësh për 60-39. Epërsia e krijuar gjatë 3 çerekëve bëri që pjesë loje e fundit të zhvillohet vetëm si formalitet, pasi vendasit filluan të arrisin edhe më shumë nivelin e lojës, ndërsa mysafirët nga Prizreni nuk kishin më motiv për të luftuar për top dhe lojën e tyre koncentruan pothuajse vetëm në gjuajtje për 3 pikë. Dhe si rjedhoje kësaj, dëshmon fakti se Prizrenit gjatë gjithë ndeshjes shënuan vetëm një treshe nga 20 entime që patën. Kështu një minutë e 3 sekonda para fundit të ndeshjes, Buth me këto 2 pikë vendosi rezultatin përfundimtar, Rahoveci 78, bashkimi 54. Ishte kjo fitoria e tretë sezonale Rahovecit, ndërsa për bashkimin disvate e 2 radhësin nga 4 ndeshje të zhvilluara. Rahoveci të mërkurën zhvillon ndeshjen e mbetur ndaj Feronikelit, ndërsa në vikend udhëton në Tiranë për t'u takuar me Golden Eagle Yllin, ndërsa në vikend bashkimi takohet me rivalin lokal Ponte Prizrenin.